Pas rreshjeve të dëborës të ditëve të fundit, situata vijon të jetë e rëndë pothuajse në të gjithë fshatrat e njësisë administrative malore në qarkun e Korçës. Grupi xhirimi televizionit sot shtat ishte në fshatin Kolanec, vetëm 3 kilometra nga qyteti Maliqit. Për shkak të terrenit tetë malor të trashësisë së borës që shkon deri në 40 cm dhe pranisë së madhe të akullit, rruga është tetë e vështirë, mund të kalohet vetëm me forestrada në të kundërt në këmbë. Në kushte të tilla atmosferike banorët e kanë të vështirë lëvizjen drejt qendrave urbane, si ashtu siç e kanë të vështirë edhe jetesën e tyre. Në fshat kanë mbetur kryesisht familje me të ardhurat më të pakta ekonomike, familje që më shumë vështirësi shtyn ditët në një kohë tjetër edhe jo më në kushte dimri të tillë. Tela Guri është nga të paktët banorë që kanë mbetur në këtë fshat, ashtu siç kanë mbetur edhe të moshuar të tjerë. Nga njëra anë, ai pranon se dimri në këtë zonë është i vështirë, ashtu siç thotë se ky dimër është edhe më i vështirë se vitet e fundit. Si është jetesa këtu në Kolanec? Është vështirë, shumë e vështirë. Po çfarë bën kaq të vështirë te jetën tuaj këtu? Se s'ka, nuk krijohen ato bujqësi, se fshati nuk i krijohet asgjë. Fshati është i bukur, ama? Fshati i bukur, po duhet ta mbash të bukur, duhet të festime, duhet zbukurime, duhet vendime, dëbor ka shumë. Dëbora është, ja si qeshe, 30-20 punë. Por rruga? Po me se merë një fshat? Me blektori, me bujqësi. Ta shi bujqësi asë, më smil njeri. Nuk këmë bjellë njëri që nuk janë vejnë, ka është me kostët lartër. Tëra prerat e makineria... Po si a bëni, me këto ditë të vështira të ftoftit? E këto të rrimë në shpi, gjenë në marë. Po për shqyrë me të keqë, vete me i thesë mjëllë atje në dyqanta. Bora ka sill vështirësi edhe për 35 fshatra të tjerë të njësisë administrative Gor dhe Moglic të bashkisë së Maliqit. Prej 4 ditësh ndërmarrja rurale e kësaj bashkie me ato pak mjete që kanë në dispozicion pasi ka hapur rrugët drejt qendrave administrative, po bën gjithçka për të hapur dhe rrugët e fshatrave.